Do të flasim sigurisht për ndryshimet në qeveri sot në hapësirën e intervistës. Dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Roland Lami, analist. Mirëseardhjet. Mirësevgjeta. Sigurisht që ndoshta për disa ka qenë e pritshme të kishte zhvillimet dhe ndryshime në qeveri, për disa kanë qenë të paralajmëruara. Ju si i pat këto ndryshime, zoti Lami, ishin të papritura për ju? Unë gjykoj që kryeministri ka qenë i shtrënguar apo i detyruar që të ndërmarrë disa lëvizje në kabinetin e tij qeveritar, pasi disa grupe sociale kanë adresuar revolta, protesta ndaj disa ministrive. Kam parasysh të grupin e Astiri që adreson mlefe, revolta kundër ministri që e drejton këtë ministri, grupi i artistëve tek Godina e Teatrit që ka një pretendim të shtuar ndaj Ministrisë Kulturës, studentët ndaj Ministrisë Arsimit, kështu që pritej që do të kishte një lloj reagimi pasi revolta ke këto tre grupe të mëdha sociale vazhdon ende. Pra po thoni për shkak të kësaj shenjës së pakënaqësisë të treguar. Nisur nga ky presion që vjen nga jashtë, i detyruar në disa raste edhe të shtesionon statuatën apo ta sfumos atë duke bërë dhe lëvizjet e radhës apo rokadën e radhës. Mesoj elementi i dytë është që kemi disa ministra që kanë një kohë gjatë në qeverisjen, në qeverisjen 1 dhe në qeverisjen 2, gjë të cilin i bën ata të kenë një peshë jo të vogël brenda Partisë Socialiste dhe një influencë që duhet marrë në konsiderat, pasi lëvizje që bën në qeverisje kur ndërmerren këto nga kryeministri, marrën në konsiderat dhe ekuilibrat brenda Partisë Socialiste se si lëvizin ato. Që në këtë kuptim ishte krijuar një lloj ndoshta një lloj pakënaqësie ndërmjet disa grupeve që ishin të papërfaqësuar apo të pashpërblyer nga zgjedhjet e 2013-s dhe një grup i cili ishte i privilegjuar dhe vazhdonte të mante një pjesë të mirë të tortës, qoftë në qeverisjen e parë apo qoftë në mandatin e dytë të qeverisjes Rama. Elementi i tretë është që ka një presion social që është për te tre grupeve që ne folëm që stimulohet nga opozita që të vendos para vështirësisë se si dhe çfarë do të bësh me mandatin e dytë. Por i vërtetës mandati i dytë i zotit Rama është një mandat, si thuaç, fiktiv, në kuptimin e ndonjë bilanci apo në kuptimin e ndonjë reforme të thella apo në kuptimin e ndonjë strategjie të bërë publike, dhe në këtë kuptim ndoshta një rifreskim do të ishte nevojshëm. Dhe e fundit, mendoj unë, jemi në prag zgjedhjeve lokale dhe një rifreskim krijon energji, krijon konjunkturë të re brenda PS-s, krijon një imazh tjetër tek publiku dhe them që të gjitha këto bashkë kanë bërë të mundur që të jemi sot në këtë lloj situate ku pjesa më e madhe e kabinetit dytë të zotit Rama nuk është më dhe është zëvendësuar me të tjerë persona. Pra, po thoni që ndryshimi ishte i pritshëm për ata ministra që ndoshta kishin të paktën deri në 5 vite në postin e tyre. Po, disa ministri të rinj të mandatit të dytë, prurje të reja, si zonja Qato apo zëvendës kryeministre zonja Mesi. Për sa i përket zëvendës kryeministres, mund të themi që është një pozicion honorifik, në kuptimin që më shumë merr vlerë emërtimi se sa merr vlerë funksioni që ti ke aty. Ndërsa për sa i përket emrit të parë, gjykoj që zoti Rama e ka menduar që lënja apo zëvendësimi nuk është se krijon ndonjë efekt të caktuar. Pra ju po më thoni që mirë shkuam tek zëvendësimet, por këto zëvendësime a premtojnë diçka tjetër tek performanca e qeverisë. Unë them që ndoshta këtu duhet ndalim më shumë. Unë mendoj që nisur nga emra që janë përzgjedhur tek zoti Rama për të përfaqësuar Ramën 2, gjykoj që janë paçka se pjesa më e madhe e tyre vinë në pozicione teknike, pra janë teknicien, nuk janë profilet larta politike, siç është zoti Braçe për shembull. Është pozitive kjo apo? Dhe unë gjykoj që kur zgjidhet formula, të paktën eksperienca e vendeve të zhvilluar, na tregon kur zgjidhet formula e teknicienëve, përgjithsisht tentohet që të merren teknikë të cilët kanë një profil, kanë një emër, kanë një kontribut të caktuar në komunitetet nga ata vinë. Ndërsa personat të cilët ne na prezantohen sot, po thuajse janë njerëz anonim apo njerëz me pak kontributa apo njerëz me një profil
të ullët do thoja unë në ekspertizë që ata mbulojnë. Kështu që gjykoj që më shumë është një lëvizje emrash në kuptimin e një lloj rregullimi apo një lloj fkurimi imazhi që qeveria Rama nuk është se nuk e investon në këtë drejtim, se sa kemi të bëjmë me një grup teknokratësh që të na ofrojnë një ekspertizë thelluar në financa, ekspertizë thelluar në arsim, ekspertizë thelluar në shëndetësi apo ekspertizë thelluar në pikërisht fakti që kanë qenë qeveri janë ata pjesë e dështimit të kreut dikasterit të cilët kanë qenë pjesë Kryeministri nuk ka që ishte dështim në fakt, u kujdes shumë që ne nuk presim që kryeministri të bëjë një harakiri duke na treguar që unë dështova me kabinetin që unë propozova bazë zgjedhjeve 2017 dhe tani unë i ndjem i penduar dhe do të reflektoj. Asnjë kryeministër në botë nuk e ka këtë lloj qasje në artikulimin e tij publik kur ndryshon një qeverisje. Por ka një gjë, në qoftë se ke deklaruar që performanca e ministrive do të matet mbi bazën e rezultateve dhe objektivave, ne nuk pam sot një analizë për çdo dikaster se çfarë objektivash janë arritur dhe ku kanë dështuar dhe çfarë propozojnë me platformat e reja që kanë sjellë në tavolinë kandidatuar që sot janë në ministra. Madje jo pa arsye, një pjesë e ministrave janë surprizuar që kanë parë veten në listën e tyre të emërtimeve që janë bërë sot në qeveri. Gjë cila na bën të mendojmë që ne ku bëjmë zëvendësi me ministrash nuk është se njihemi shumë se çfarë ka lënë ministri Radhas pa bërë dhe ku do ta çojë tjetri këtë ministri për ta shtuar përpara atë. Shumë herë zëvendësimet bëhen për të mbajtur dhe ruajtur ekuilibra, për të tensionuar situata, për të kënaqur ndoshta pretendimet e një grupi të caktuar njerëzish brenda partive që janë të papërfaqësuar, ose ndoshta për të hedhur një shashk grupeve të ndryshme sociale që kanë ngritur zërin ndaj disa ministrive dhe për të ulur mllefin e tyre, ja u thuhet, unë po reagoj, ministri për cilin ju e atakoni, unë tashmë kam të dorëhequr dhe çështja juaj ka marrë një drejtim. Kjo besoj është më shumë logjika mbi cilin funksionojnë zëvendësimet këne se sa flitet me zëvendësime ku merren njerëz të cilët kanë paraqitur projektet, shqyrtohet projekti i tyre, ky projekt bëhet publik dhe personi i cilin ti e emëron i bën të qartë çfarë kërkohet, çfarë mirëpërsi për ai dhe publiku e di pse është vendosur aty. Nuk kemi këto raste. Kjo gjë ka ndodhur edhe me qeveritë më përparshme. Është kjo kultura tek ne që zëvendësimet janë më shumë për llogaritë brendshme se sa janë për një performancë apo për një shtyri përpara të qeverisë. Zoti Lami, dua të ndalem sigurisht edhe te komenti i presidentit, i zotit Meta, lidhur me ndryshimet në qeveri, është shprehur për nevojën për ndryshimin e mentalitetit qeverisës. Ju si mendoni? Ndryshimi i qeverisë është kompetencë e kryeministrit. Çdo koment që bëhet nga instancat e tjera janë të natyrës politike. Dhe nuk është shumë e zakonshme që presidenti me aq sa jep fuqi dhe kompetencë kushtetuta të dalë në interpretimet apo në komentet e mënyrës se si e kompozon qeverinë një kryeministër. Kështu që mua më mbetet vetëm të them një analizë apo një konsiderat politike e presidentit, por asgjë më shumë se kaq. Ndërsa, nëse do të ndalemi tek cilësia e ndryshimeve të bëra nga ana e kryeministit, është një çështje tjetër që i mbetet analizës, i mbetet opozitës, por presidenti është nuk është në kompetencën e tij të merret me çfarë ndodh në qeveri në kuptimin e kompetencës që ushtron kryeministri për rikompozimin e qeverisë. Ndërsa për opozitën nuk është e mjaftueshme kjo si lëvizje dhe do duaj që një pjesë e këtyre ministrave, sipas kryetarit Basha, të shkonin para ligjit, para opozita është në të drejtën e saj që të mos bie dakord në asnjë moment apo në asnjë rast me çdo ndryshim. Emrave ka dhe nga ata që opozita i ka takuar vazhdimisht. Me çdo ndryshim që ndërmerr qeveria është në ADN-n e një opozicioni që të kundërshtoj, të kritikoj, të gjej rast të baltos çdo lëvizje që bëhet në qeveri, sepse ky është roli i opozitës. Por për sa i përket disa argumentave që shprehu lideri i opozitës në lidhje me autoritetin apo personalitetin që shfaqin kandidaturat që janë sot ministra në qeveri, unë bi dakord me të në pikën që janë pjesa më e mirë dorëmuese e tyre, nuk
kanë një emër të tyre të spikatur në lidhje me ekspertizën që ata kanë krijuar në komunitetet ku ata bëjnë pjesë. Në këtë kuptim janë persona të cilët janë lehtësisht të marginalizuar në kuptimin e atakimit për dorëheqje apo për presione nga ana e kryeministrit, sepse nuk ka një autoritet të tyre të spikatur që mund të diktojnë apo mund të imponojnë me punën e tyre, me dijen e tyre, me backgroundin e tyre, apo ndoshta edhe me grupin social që ata përfaqësojnë, një lloj rezistencën apo një opinion ndryshe nga çfarë mendon kryeministri mbi mënyrën se si mund duhet ndërtuar ministritë e veçantë. Unë gjykoj që siç ka ndodhur tek mandati i parë i zotit Rama në 2013, edhe tek mandat pjesa dërmuese e individëve që janë aty vijnë o nga organizata jo qeveritare o ish persona që vinë nga bashkia në kohën ku ka drejtuar bashkinë zoti Rama, dhe pak janë ata që vinë nga ADN-ja, nga historiku i Partisë Socialiste, siç është zoti Braçe për shembull, apo siç ka qenë dikur zoti Xhafaj. Kjo është diku formule ndjekur nga zoti Rama si në mandatin e parë që vazhdon dhe e shikon që ndoshta është me rezultat për të në mandatin e dytë. Por mos harrojmë që këtë tilla kompozime mund të krijojnë lehtësi ty si kryeminist për t'i menaxhuar, për t'i kontrolluar ata, por e ke shumë vështirë që secili nga ata të krijojë emrin e tij, profilin e tij, apo të imponohet me respekt tek publiku mbi punën që bëjnë, për shkak se ose kanë profilin, ose kanë ekspertizën, ose janë nën influencën e kryeministrit, e imazhit kryeministrit. Në këtë kuptim, gjykoj që edhe ky kabinet këtë krizë do të ketë. Keni një koment të fundit për emërimin e zotit Braçe si zëvendës kryeministër? Gjykoj që edhe nga reagimi që u mor tek i vetmi reagim që ishte masiv në sallë ishte reagimi ndaj zotit Braçe, i cili është një stof politik që ka krijuar një karrierë të gjatë politike brenda Partisë Socialiste, është ndoshta ndër të paktët që bën lidhje ndërmjet Partisë Socialiste dhe Rilindjes, dhe ndoshta është ndër të paktët persona i cili më shumë ka kontribuar Partisë Socialiste se sa shpërblyer me pozicione që mund të jepej në drejtimin e qeverisë. Besoj që si zoti Braçe apo në atë profil ka dhe të tjerë brenda Partisë Socialiste, dhe këto ndryshime nuk është se i reflektuan këto lloj profilesh, që mendoj që ndoshta do të ishin një lloj rrisie edhe vetë për Partinë Socialiste. Faleminderit zoti Lami për këtë intervistë. Kënaqësia ime.